got my hug. The most money hug on the good deal. Natyrisht është shumë e lehtë të thuhet se sa të bëhet, sepse procesi është në vetvete një proces i ndërlikuar, është një proces për cilin edhe vetë Bashkimi Evropian vazhdon sot e gjithë ditën të kërkoj rrugë dhe mjete ligjore për ta përsosur, por ama është plotësisht e mundur, objektivisht e mundur që në një kohë të shkurtër, jo të gjatë, ky shtet të kalojë në një nivel tjetër në fushën e prokurimit publik, duke bërë disa gjëra të thjeshta, as pak të ndërlikuara. Në radhë parë një herë, duke garantuar që çdo institucion funksionon si hallk, jo si bajrak. Dhe duke funksionuar si hallk, funksionon si pjesë e një zinxhiri ku komunikimi duhet jetë jo 99%, po 100% i garantuar. E thashë edhe më parë që rekomandimet e Agjencisë për Prokurimin Publik nuk janë as në Bibël, as në Kur'an, edhe pse edhe Bibla dhe Kur'ani përsëri han diskutimet e tyre mes besimtarëve, pra janë rekomandime që mund të diskutohen, ndaj të cilave mund të reagohet në mënyrë profesionale për të thënë pse ky apo e rekomandim duhet rishikuar nga ana e vetë agjensisë, por ama, sikur në një rast vetëm, rekomandimet të bije në një vesh aq të shurdhër, sa mos ketë fare përgjigje, a thua se Agjencia për Prokurimin Publik mbyll letra në shishe dhe i hedh në det, që dalgët t'i nxjerrin ku t'i nxjerrin, çdo rast i tillë do shkojnë spak. Dhe do shkojnë në spak nga kjo godinë këtu. Pastaj, a është i qëllimshëm, a është thjesht ignorancë në raport me etikën shtetërore, këtë çështje indiferentët përkatës ta shpjegojnë duke marrë avokat me vete. Janë disa objektiva lehtësisht realizueshëm.